Të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionen pa rrotlla që si zakonisht transmetohet përmes valve të radio televizionit Kosovës çdo të martë ora 22:00 dhe me ritransmetim çdo të mërkur ora 12:00. Në vazhden e 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar, ne kemi ftuar shumë personalitete nga bota këtu në studion e emisionit ton pa rrotlla. Kemi ftuar personalitete të cilat kanë qenë të kyçura direkt dhe indirekt në çështjen e pavarësimit të Kosovës. Pa dyshim se pa luftën heroike të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, pa Demjasharin, pa gjithë dëshmorët e kombit, ne sante nuk do ishim këtu në studio. Mirë po, rol të veçantë, të jashtëzakonshëm dhe vendimtar, pa dyshim kanë luajt mergimtarët tonë në luftën çlirimtare të Kosovës. Sante në shaj nderin, shaj respekti për gjithë shqiptarët e Amerikës, unë kam nderin që kam ftuar në studio profesor doktor Rifat Latifin. Profesor, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta, ju faleminderit. Ju kam ftu për shkak të respektit nda jush në emision, por për mes juve du të flasë për gjithë shqiptarët e Amerikës, për ata njerës që kanë ndonë shumë për Kosovën, sepse apajtoni me mu se pa një lobim të madhë të shqiptarëve të Amerikës edhe ata kongresmen Amerikan, edhe president edhe sekretaria Albright, nuk do të kishin një qëndrim aqë të këthjallët në raport me Kosovën? Unë pajtohëm plësish me këte, s'par ju falenderoj për ftesën, edhe ju falenderoj për atë që ne gjithë mendojmë për shqiptarët, jo vetëm të Amerikës, po edhe shqiptarët tjerë kuda në botë. Me që një mënyrë ose një tjetër, asë një nga një nga ne nuk shkëputët, vetëm përshkak se kemi te kalu oqeanë, se do mos në kohë tashkë në kohët ma moderne. Nuk në duhet një muj ose dy muj me anije me shku në Amerikë, në duhet në disa orë, mre në ditës si e në dy kontinentet. Prandaj roli shqiptarve edhe në Amerikë, po edhe në gjithë botën, edhe në Australi, edhe në Zilion 3, në është edhe në Afrikë, gjithmonë ka qenë dhe duhet jetë aj që duhet jetë, përkraja shtetës shqiptarë, përkraja tokave tona, përkraja kulturës tonë, edhe ndihma atë që mund të japim. Do kthehemi pak mbrapa, kështu, ju keni studiu në Kosovë medicinë, apo mjekësinë. Po. Dhe pastaj jeni marrë dhe me gazetari. Po. Në revistën Zeri, ndër tjera, në javore në Zeri. Në Zeri, botare, në lindje. Po, për çfarë probleme është keni shkru? Pjesa gazetareske e jetës time ka qenë pjesa më e rëndësishme që edhe sot e kësaj dite më ndihmon jashtëzakonisht. Jo shumë mjek, fatkesisht, dinë që atë që e mendojnë, ta shkruen në letër, edhe të spikojnë dikuj tjetër, se që këtë farë mendimi ke. Shqo që gjatë jetë studentore në kompasin në fakt dy jeta, ajo jeta intelektuale, gazetare, me shkrimtarët, dhe ajo jeta tjetëra që ka qenë profesionale me studentet e fakultetit mjekësisë, me profesorët e fakultetit mjekësisë. Për mu ka qenë shumë interesante të bisedojmë për qështjet sociale, për anomalitë ndryshme shëqnore. Një nga reportajët e para që unë fillova të shkruajshtë bashkëmënia nga alkoholi, duhoni edhe delikuenca trinjve. Pëstaj abortimet në për shtëpi private, bile këte të funit kemi bo bashkëmë që anë e Mehmedin. Për mu kanë qenë shumë interesantë që të zbërthejmë psikologjin e shoqënisë për mes individit. Një nga elementet më të rëndësishme që unë e majmë men me kureshit, me kujtjesën të qantë, ishte se unë e kaliova një ditë tonë, ose dy ditë në realitet, me minatorët në Trepqë. Edhe pas taj, pas e shkova në shtetet bashkumën të Amerikës në vitin 1985, unë shkrova për kufinin e Meksikës dhe zhdukjen e shqiptarve ose bajtjen e shqiptarve për mes kanalit Meksikës në Arizona e pasaj në vendet ndryshme të Amerikës. E qenë nga atërë unë, natyrisht tash, më nuk shkruj punime gazetareske, po më gjitha te e kam një artë posaqme, një dashurit posaqme për te. Vetëm të kanë ndihmu shumë, pa dyshim ona e gazetarist kanë ndihmu shumë tash në
shkrimin e ligjëratave ndryshme që i mban, është një plus i madh apo? Është një plus jashtëzakonisht i madh, unë të kam arrit që përmes dashurisë për shkrim, që të shkruaja se të redaktoj 19 libra shkencore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë i thëm me plot përgjithësi, se po mos tisha, kisha qenë gazetar, po mos kisha pas atë dashurin me shkru edhe sensin me shkru, nuk besoj se kisha me arrit këto që kom arrit deri më tash. Se ka shumë mjek të zot, po që s'din me full, dhe më thënë artin e të fullorit, artin e ligjërimit, pa dyshim ta ka zhvillu kjo pjesa e shkrimeve gazetarisë. Pjesa shkrimet gazetarisë dhe ledzimit, nëse ne mjeket, ledzojmë vetëm literaturën tonë shkencore, atërë nga mungon 99% të horizonit botnor. Une nuk mund të themë këtu se kom nëjë horizon shumë gjonë, po me gjitha të nëse ne nuk dim kush në shkrimtarë tonë, nëse nuk dim kush në shkrimtarë të botës, atërë nuk mund të jemi mjekët mirë nëse nuk e dim se qka po në gjonë rrëthnesh. Mirë, ju keni shku në Amerikë 85-ën. Po. Po kur keni vendos, jeni nalë përfundimisht 85-ën, apo jeni këthy prapë jeni shku në Amerikë? Unë kam shku, kur kam shku në vitit 1985, kam shku me një qëllim shumë të vogël. Me u mësu, me shkru libra shkencore, edhe me ndonja me një naivitet shumë të madhë se po të shkrush një libra shkencore, do të bosh i pavdekshëm. Edhe pas taj këthejem në Kosovë. Për fatë keqë ose për fatë mirë, gjendja ndryshon të jashtë akune shumë, ishte shumë volatili edhe unë e pasë mbeta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vazhdu studimet në kirurgji në Universitetin e Yale-s e disa universitetet e tjera. Ashtë pak shumë interesante, dhe më thonë, një djallë drenice, keni shku në Amerikë edhe jeni bo profesor në Arizona, ashtë kështu apo ja? Po, kështu është. Unë tashëm profesor në Universitetin e Arizona-s edhe në Universitetin e Cornell në New York, dega e në Katar. A ka qenë e vështirë për ju si i huj, dhe më thonë, me i thytë gjitha ato perdet, ato pengesat, apo Amerika është një vend i veçantë ku një rivë nuk është i huj, po i aj që i? Amerika është një vend i shkelqyshen për me arrit gjitha ondra që ke, sikur se dhe shumë vendet tjera të përëndimit, po në Amerika është diçka me posaqme. Ti nuk je i huj në Amerikë, ti bosh asë që Amerikan, asë se donë me u bo Amerikan, ose mbetesh i huj, asë se duesh me do me mbeti huj. Nëse ti punon 26 orë në dite, jo 24, po 26 orë në dite, nëse je sinqert, nëse mund të arrish të kalosh provimet që duhet me kalu lidësisht, nuk ka rëndësi se ti je prej Prishtinës, ose prej Drenicës, ose je prej Irakut, ose je prej qapotivre në venin Afrikë. Nuk ka asni ndryshim. Vetem puna është ajo që ty qënë për para, jo se je ti prej një venit ose një venit tjetër. E naturisht, gjuha që është përges shumisëve, shumisës së njerëzve që shkojnë Amerikë, është një probleman që duhet me te kalu, po këto punë nuk bëhat pa u te kalu. Si këne përjetu në gjarjet, mësë jeni largun nga Kosova, cilat në gjarje kanë lanë në kujtesën ta në diçka të paharrueshme? Kanë ndodhë shumë gjarje mas 85-ës, grevat e minatorve, suspendimi autonomisë të Kosovës. Qështë i ke përjetu këtë ngjarje jashtë, duke që në largë Kosovës? Kjo është qështja ma e ndishme e mërgjimtarve. Edhe ato qështje për cilat juve që jetoni këtu, vazhdimisht, ne gjithë jetojmë këtu, një mënyrë një tjetër, po juve që jetoni këtu vazhdimisht, është rrezik me umësu me tragedit. Edhe nëse një ditë nuk ka rrymë, thu, po s'ka pas asgjë rrymë. Nëse dikone kanë marë në borgë, po këshin marë në borgë edhe një gjallë tjetër. Nëse vdesë një fmi për mos kujdesje, nëse lidësisht ose palidësisht minjanohet autonomia shtetit, liria e shtetit, liria e poblet, me një mënyrë një tjetër, fatkesisht ndonë se ti kur nuk e prananë si realitet, po mëso është me të realitet. Jashtë vendit, ne i bëjmë dy jeta, atë jetën tonë që duhet me pagu taksat, duhet me marrë me fëmijit, duhet me marrë me komunitetin ku jetën, edhe jetë atë jetër që neve kur s'kemi mund me u shput.
Unë nuk du me nda vetëm një ngjarje o një tjetër. Po, natën kur ka fillu lufta e natës, kundër Jugoslavisë, unë kom qenë kujdestar në qytet të shtetit të Kenerikës, në Bridgeport. Isha shefi specializantëve atë natë në kujdestari. E në erdhe një pacient me, që ishte plagu me 7-8 plumba në abdomenën, në toraks, në krahënore, në për këmbë. E unë e pyta, qka kanë gjarë me ty? Tha i zëzogë dha, ti asë nuk pëdina qka kanë gjarë me mu, asë përshetë të në të plumba që i në kumorë. E unë e, thashe jo, për të më ditë arsynë, pse je lëndu me këto plumba? Thashe më s'ke qenë të luftu për lirinë. Së rrisha të këqyrë në CNN, në gjare që ndashin në Kosovë, naturisht që në gjanin këtu. Edhe një motër, një infermiere, më kapir për kraje, tha, doktor Rifat, këj di në ka, qka është ka shkon, qka në ka në gjanë kokën tënde. Mere që njëri në salë, dhe bo në operacion. Me këtë shembul, du që thamë se mërgjimtarët e prejtojnë në gjarët në dhe shumë më rëndë. Emocionalisht, jo fizikisht e nësë jemi këtu fizikisht, shumë arëndë ndoshta se sa ne këtu kur jetojmë. Tëse në njërë një tjetë mësorë, se po mjenë bora, shtaftë, të rrugët nuk jetë basë të ta. Rrujë ma unë nalë, e kështu. Atë ka ndodhë ndo njëherë me fmitë tu se refrenin matë dëgjushëm që ka ndërë mërgjimtarë, mu më ka ndodhë personalisht me vajzat e mija, në Stockholm të më tha, babel e ti vesh lajme. A kemi qenë të sterë ngarkum gjatë asoj kohë, në farforme dhe fmitë tonë veç të ullë para ekranit, të ndëgju që apo ndodhë në Kosovë? Kjo është, ndoshta pak ma tipike për ata që jetojnë në Evropë. Me që ju keni qasje në ti kur jetu në Suedi, ke pas qasje në televizionin e Prishtinës, në radion e Prishtinës, në shtetet e bashkumet e Amerikës, deri në kohët e funit, kur me ardhen e internetit e me ardhen e filmit digital e këto, ne nuk kemi pas asë qasjet ma, ne kemi qëndru para në gjënë e zonën e Amerikës dëse, ose në gjënën lajme në CNN, kur në kanë gjatë diqka e madhe, ose kemi marrë vesh një mënyrë tjetër lajmet. Ndonë se është karakteristike në me folë gjithmonë për Kosovën, me folë gjithmonë për Shqipnin, me folë për me pru librat për Shqipnin se për Kosovën shpe. Më gjithate, unë menaj se fëmijët në Amerikë e përrejtojnë edhe ata një mënyrë tjetër prej fëmijëve në Evropë, me që është një rallësi, është fëmijët tonë gjithmonë janë gjithmonë, sikur që fëmijët e gjithë shqiptarëve janë shumë mburën se janë shqiptarë. Po më besoj se fëmijët në Amerikë e kanë një dimension pak ma ndryshe, për shkak lartësisë më të madhe. Se s'mu të marrë gjyshi me të pa për qdo verë, ose ti me shku për qdo verë, ose për qdo dime. Te lobi shqiptaro-amerikan, cili ka qenë roli shqiptarëve të Amerikës në qështjen e sensibilizimit qështjes Kosovës? Për shumë, kam qenë disa arë në Amerikë, kam taku njerëz tjerë zakonëshëm, të mrekulushëm, shëqirgashin, për shumë, dhe kam taku në New York, Jim Jamen, një njeri që ka dhonë shumë. A me ndonë që ky lob ka qenë faktori vendimtar që bindi State Departamentin Amerikan, shtetin Amerikan që të reagoj? Absolutisht, pa asë një dilemë. Lobi fuqeshëm me vëdheqën prej meqve, prej njëzve tonë, si Jim Jema e tjertë, pa i emnu gjithmen, apo se cili për tjune, ka dhonë një kontribut tjash zakonëshëm. Ne mund t'japë një shembul, kur një nga politikanët mëdhej Amerikanë e ka quajt luftën UÇK-s si luftë terroriste. Po, Gelbardi. Edhe mërënda, ju ka qenë një tjetër, mërënda disa orëve e ka ndru menen nga që Jim Jema me aeroplan privat ka shku e ka bisedu me atë politikanën e madhë. E bisedimet në Amerikë nuk jemë vetëm bisedimet thotë. Ka qenë me Bob Dolin, apo dika? Se Bob Dolin e komik ngush Jim Jamen. Bob Dolin, kjo ka qenë senator shumë i fuqishëm i Arizonës. Edhe brera disa qasteve pas arritjes Jim Jamen, a i
kanë ndru mendin e ka dalë publikisht se kjo është luft sinqerte dhe duhet me mbrojt. Të thëtë, për pa ndimin e lobe shqiptarë, në gjitha niveleve. Ne kom përshtypin se të të shumende në kurthat e luftës të vazhdimësis genocidit shqiptarë. A mendonë se dy ngjarje të jashtëzakonshme të transmituara edhe përmes CNN-it, ngjarja e prekazit, kanë qenë si të thush ai flakadani i liris, është ditë kur ndodhi prekazi, është ditë përfundimisht se po i vije fune Serbisë në Kosovë? Unë më nëjë se absolutisht pajtuam me ty. Kur kanë gjohë ajo ngjarja në prekaz, gjithë neve e kemi përjetu në formën më tronë që të mundet më përjetu. Edhe kur ulisht në Fox News, ose në CNN, ose në nërvisa tjera ishe imajët të mërshme prej drenice, prej veneve tjera, ne e shpresonim se fundi i Serbisë ka marë shumë shpejtë. Dhe zoti popullë shqiptarë me gjithë luftën e malë, gjithë Kosova në luftë, gjithë tjertë, e erdi fundi. Përëndaj, ato imajët, tash po këthejmë prapë të gazetaria, imajët që i dhanë, që dolen nga Kosova, e ndrunë, sërëzisht e ndrunë kahjen e gjenocidit kundër neve, kundër shqiptarëve nga Serbia. Ashtë një bashkë katunari yti edhe ime, po që është edhe mjek, nuk di sa e dinë që ka qenë Liri Loshi, a i qenë zorri atë video incizimin që transmitoj CNN-i për masakrën e Izbicës. Po. Dë me thonë, pra po këthejmi të fuqia e madhe një mediume asë të madhë që është CNN-i. Nëse ne nuk e dokumentojmë historinë tonë gjatë në gjarjeve, nëse e leom dikush të nashkoj historinë, ajo histori ka me qenë e zëmët, ne du të nashkojmë historinë vetë, edhe të raportojmë një reale, ashtu si është. Liri Loshi është një djallë i shkelqyshëm, ka dhonë kontributin e vetë shkelqyshëm. E laj gjysë gazetari, gjysë mjekë, në është nërë në gazetari e Liri. Po, Liri, ne kemi përnu të bashkën në botën e rej. Pra ndaj është, seriosisht është më rëndësi që të kemi gazetari të mirë fillt, gazetari i guximtare edhe gazetari i hulumtuse. Të vetëm me këte mund bëhen punë jashtëzakonisht mëdha. Të rego pak kur je këthy, se gjithë mërgjimtarët janë idealista, ju jeni këthy me një projekt në bas lukte, për qëfar projekt e ashtë fjalla? Shiko, unë kurse këmë lëqu Kosovën. Fizikisht ne mund ndohemi, po nëse njëri për neve shkon në vendet përëndimore të përgaditet profesionalisht, ose të bëhat i pasën. Ai qëllimi kryesor është se si me pru atë detoni, si me transmitu atë detoni në Kosovë. Në vitin 2000, unë pata rast jemë pasi diplomova në Universitetin e Jelës në kirurgji dhe në traumatologi. Unë pata rast me qenë me reprezentu Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Berlin në një konferencë të G8-shit. Edhe aty propozova që ta kryojmë një spital virtual elektronik që do të ndimoj Kosovës në bas luftës. Pëstaj, kjo është një mënyrë që ta kryojmë një qender elektronike, kompjuterike, ku do të kemi libranirë elektronike. Ta shë ju e ndeni se në vitin, vitet në fundit, në vitin 90 dhe në vitin 2000-2002, nuk ka pas asë një revistë shkencore në Universitetin e Prishtinës. Asë një. Ndërsa me ardhin e programit telemiksis e të elektronikës, ne arretëm që të kemi më shumë se 2000 revista elektronike gatshme për lizusit tonë, për mjeket, për në të sistematizume si duhet. Unë me nëjësha atëre se po të kryojmë këtë qender, mjekët do të kanë mundësi me u aftësu pas diplomimit, po dhe gjatë në fakultetin e mjekësisë, infermierët do të aftësohen, pacientët do të kenë ofër shkencën, edhe ne bëhemi pjesë e botës. Ajo që mësuam prej implementimit të programit telemjekësisë, është se tash ne e kemi vazhdu këtë projekt edhe në Shqipëni. Natërishë në Kosovë i kemi 7 qendra, ashtu si që kemi planifiku.
Në Shqipëni kemi 9 tash, do të bëhen gjithmonë në gjithë set 14, do të thotë krejt tokat shqiptare, në mes Kosovës e Shqipënisë, tash është plani në Maqedoni dhe në Malzi dhe në Preshevë, dhe të lidhim virtualisht që në gjithë ku të kanë qasje me njën i tjetërin, të njohëm mjekësinë, se ne kemi mjekë të shkëllqyshëm shqiptarë në gjitha tokat tona, po edhe jashtë tokave tona, që mund të sjellim virtualisht të jenë pjesë e jona. Vetëm thot kemi mjek të shkëlqyshëm, por ju keni qenë disa herë QKU në Kosovë. A pajtoni me atë se shëndetësia në Kosovë që 12 vite mbas luftës, akoma vazhdon me qenë në një gjendje katastrofale? Unë absolutisht pajtohem me te, me këte mendim edhe... A frigohesh kur hynë QKU? Unë kur hynë QKU, frigohem. Për shembull se një mjeke më ka thonë kamerë të msheft. Tha, zoti Zeka, ne mjekët që punojmë në QKU dhe motrat, i kemi të gjitha kushtet me myt pacient. Por ne nuk kemi kushte me shëru pacient. Shikoj, është e pa kuptimt për llogarin time edhe për mendimin tim, se mjekësia në Kosovë ka mbetë në vitin 1999. E ne dim ku ka qenë vitin 1999. Ndërsa gjithçka tjetër është ngrit. Jo, gjithçka, po shumica e infrastrukturës është ndërtu, shkon në Prishtinë, shkon në studion e juaj. Orë gjithë ka një ndryshim ashtë madhë, edhe ai që ajo hapsina digitale, në mes shëndësisë edhe sferave tjera, vetë sa po bëhet më e madhe, është bënë një kanjon i të mërshëm. Fatkesisht Kosova nuk është e vetëmi vend që shëndësia zhvillohet mës fundi. Edhe vendet tjera, unë intelektualisht, jëmë shumë interesu me ditë pëse në gjanë që shëndësia në vendet, në bërvendet ndryshme mbetet aje fundit që të zhvillohet. Ne mund të bëjmë ma mirë. Nuk ka asë një arsyna me vazhdu me këtë shëndësit tjilë. Mjekët, kur thashë ne kemi mjekët shëllqyshëm, ka mjekët që një jashtë zakonisht frustrum, se nuk mund të abojnë punën e vetë si duhet. Për elementet ndryshme, ne për këtë mund të bisedojmë deri në mëngjes. Për të marëm sistemin e traumës, të marëm një qëfar do sistemi tjetër, ka vend që shëllqyshëm për mërësim. Edhe neve në thjesht nga duhet me punu këte. Është një problem shumë i madhë, se tani jënë kryu dy pole në Kosovë edhe në Shqipëri, dy pole shumë të rana. Është kryu shëqëria shqiptare, është banë pëthuj se sikur shëqëria indiane. Në ndi, 20% që i indianve janë më të posur se Amerikantë. Të 10% që janë në Kosovë dhe në Shqipëri, ajo pjesë e popullatës që kanë para, që kanë lek, në lindje për shembull, gratë të tyre i dërgojnë jashtë me lindje. Mos mu ishin në Zvicër, rëqojnë të pakte në Maqedoni. Keni qenë do njëherë me po për shembull në QKU reportin e lindjes, pa gjama, pa nxemje, pa... ato salat e operacioneve të pa dezinfektume, një mjekë më ka thonë, ka salë që 10 vite nuk është bërë dezinfektimi. Ashtë e pa logikshme pse mjekësia jonë, dhe më thonë, ndodhet në këtë gjendje? Absolutisht është e pa logikshme. Në realitet është krim. Ne me vazhdu me pas mjekësin e tjilë. Nëse po t'i jesh lider i një vendit, edhe nëse juve, ose familja juaj, ose dikush tjetër i afërmët, kërkonë shërbime shëndetësore jashtë shtetit, ai njeri ju për llogarin time duhet të largohet nga opozita. E thotë se unë nuk i besoj mjekëve të mi, nuk i besoj sistemit tim cilin unë e udhëheq. Prandaj neve, seriozisht duhet marrë masa drastike, me nëru mënyrën se si po e menagjojmë një piesë të modhët shëndësis tonë. Po thëmë edhe njerë, ne kemi mjekë shëllqyshëm që mund të përgadit e mënyrë solide, mund të bënë piesë e botës. Unë jëmë i njeti mjekë që kom qenë pështinë, unë s'kom nëru gjenetikështë,
Atë që unë bëj në Arizona, ose atë që bëj sot në Katar, ose në I shtetë tjetë, unë jom I njëti. Ka plët mjek shqiptarë që kanë dojnë nga Kosovë e në rrisin punë që këllqyshme një ashtë botës, në përbotë. Jemi njëti gjenë. Se ne mund të ndryshojmë këtu, se mund të besim pa ndryshu për të mirë, kjo është e pa kuptushme. A kënë dëgju, për shembol, gjatë këtyre viteve që vjenë Kosovë, me siguri ke dëgju, e ke pa, e ke, se ke qenë edhe vetë I involvum në proceset ndryshme, edhe politike, që ke pas dëshirë me bon ndryshime radikale edhe në qështje në shëndecisë. Për shembol, në Kosovë, që 12 vite, nuk ndahet shërbimi shëndetësor publik nga I privat. Tani, që ka ndodhë, du me ta spjegu në njërë që të lutem me full parrotla, ti që shëndin. Se në fund të fundit, une shprej opinionin, jo opinionin tem, po bindjen time, sepse opinionin mund tjetë edhe rranë, po kja është bindja ime. Në Kosovë, ja që ka ndodhë, një pjesë e madhe, 80% e mjekve që punojnë në QKU, I kanë ordinancat e veta private. Edhe tash që ka bojnë këta mjek? Sa është ndërtu, do me thonë, një grup mafiozi mjekve. Është kriju një klasë mafioze e mjekve. Këta shkojnë në QKU me morë pacienta. Ju me shëru pacienta. Për shembul, aparati CT-s, që ka kushtu miliona, mjeku të thotë në QKU nuk punon. Nuk mundesh. Pse? Sepse këj mjeku donë me të dhonë dhëzimin që ti me shku në qendrën e ti private me bon incizim, pa qoftë edhe pa nevoj, as koran si a ke nevoj të për rëzatim. Kjo në ne është një problemi malë, cilin dëshiroj me dëgju komentin tanë, a do duhe me unda, do me thonë, shërbimi privat nga I publik, është në Amerikin damë. Dhe e dyta, aja kop një njeriv normal trune, radoka e kresë, me shku në spital edhe kur mës me dit diagnozën. Për shambull, shkon pacienti, nuk ka kur fa registrimi, s'ko kartel, do me thonë, je ko para tre mujve, prap shkon, nuk ka kur fa kartele që mjeku e nxerë kartele në thotë, për nga dalë ti ke qenë para tre mujve këtu, ose ju e njifën e keni me ka vënë spahion, ambasadorin tonë që ka qenë në shtetet e bashkurat e Amerikës, e kemi qunë në spital, Ka pos njeri u gjakderë dhe në lukth, ja dhanë diagnozën se ka sulë në zemër. Edhe I dhoshin medikamente për tollimin e gjakut, ndërku që a I kishte gjakderë dhe. Cili ashtë, do me thonë, mendimi jëtë, qka duhet ndryshu në këte që e thashë? Mjekësia private, në gjdo shtetë në botë, është jashtë zakonisht e fuqishme. Mjekësia publike, duhet jetë ajo që u dhejqë akademinë, që u dhejtë gjullimin e mjekësisë në botë, në një gjdo vend tjetër. Se duhet në nda shapin për shëqerit, se duhet me nda mjekësin privatër për mjekësisë publike, këtu nuk ka asë në dilim. Për dherë sa na të vazhdojmë të kemi të në ngërthetu me dyja së bashku, ne kemi me qenë këtë gjendje. Këtu nuk ka asë në dilim mendin time. Në mendimin tempë. A këtë dëgju që ndalë me në ranë grevë në protesta kjo klani I këtyne mafiozve, në momentin që u propozu ligji më bo kjo ndarje, ata ka ndalë, kanë thë jo zbanë me posë ndarje. Shikone, une nuk du me hynë në qeshtin mafioze, si po që unë ju. Po vetëm nuk ka mjekësi solide, nuk ka edukën studentve, nuk ka nëse këto nuk ndanë. Na është një tjetër teknikë që mund tjetë mund të bëhet një kompromis. Jo, së është kompromis, për mund të bëhet një bashkëpunim në mes praktikës private edhe praktikës shtetënore ose publike. Spitale shtetënore mund të punësojnë, në altet nuk I punësojnë, për mund të lejojnë mjekët privat me bëhë operacione, për shambo, me I prutë smutit, me një fjallë. Përsa ishë, spitali publik paguhet nga të smutit prej sigurimeve shëndetësore, prej sigurimeve qëfar dhe që tjetë. Sikur se që edhe mjeku privat që merët, që ajë duhet me jetu edhe ajë, punën njërë vetë, I shikon të smutit, po I mbanë në spitalin shtetënorë. Kjo është munges nëse nuk kemi spitalin private, ku gjithë punojmë njërë private, dhe punën si zdo biznis tjetër,
Po çka është më rëndësi? Që kjo ndarje spitaleve private prej spitaleve publike edhe mjekëve në praktikën private në praktikën publike duhen standardizohen, duhen të kenë njëtat kualitetet punës, njëtat indikator sukseseve të mos sukseseve, edhe të përmban njëtit ligjë të shtetit. Këtu nuk ka ndryshime në mes nëse shkon në spital privat, e ke ma mirë kujdesin, ose në spital publik. Ne kemi, thashe në parë, ne kemi pas profesorët shkëllqyshem në fakultetin tonë të mjekësisë. Ti mundish me mbajtë profesorët me njëra ndryshme, që të mbajnë mësimet, që të mësojnë ligjeratat, të mësojnë mjekët të ri, student të ri, në kapacitet në ndryshme. Ama se du të me ndo këtë dyjet, kjo është e pa diskutushme. Për drejtë, ne kemi përmbledhjet përbashkët prej orës 8 dhe në ora 3, je në spitalin publik, e prej orës 3 dhe në ora 24 je në spital privat, kjo është e paqëndrueshme, me që thjesht sjell edhe gabime të ndryshme, edhe sjell shansen për, si thatë ju, për keqpërdorime. Ju jeni momentalisht edhe në Katar, në spital të Katarit edhe në Arizona. A lejohet atje për shembull që një motër medicinale, një infermiere, të punoj pa ndërprerje 24 orë? Infermierët nuk mund të punojnë 24 orë. Po këtu punojnë, profesor. Edhe pse rruga aty në Sjudel as për higjienë trupit, me fol realisht. Do të thonë, infermierët në QKU janë për mua heroina të punës, për arsye se punojnë më shumë ti, po rrugë aty në asë për higjienë trupit që del vetëm, a kishe me leju ti, po të ishe drejtori një spitali që një infermiere me punu 24 ora, mund të ketë kontrol njeri ju? Infermieret mund të pulojnë mas shumë ti, 12 orë në ditë, dhe këte du të me punu 14 orë në njoftë. Të është ndaj si të dush ato 14 orë, po se 24 orë në ditë me punu një infermiere është, nuk është standart i mjekësis ku dhe në botë. Pra ndaj, asë këtu nuk duhet tjetë standart. Në Arizona ose në Katar, qëfar përgjithsie ke ti si mjek në qoftë se dikuj jep diagnozën e gabushme, në qoftë se dikuj ti thu që ke solim në zamër, e në fakt ka gjakderdje? A mund të humsh patentën e mjekut? Shko, gabimet mjekësore jënë të mundshme në do pjesë që ndëtësisë në botë. E pacienti që vjen me anemi, si së mund të kesh bëj gjakderdheve nga ulqera e luktit ose një ulqerë tjetër, mund të kesh shenja ndryshme, mund të kesh e ndoshtë edhe dhimbje në krahënor. Nuk është faj aq i madh nëse dikush në fillimisht e fillon e nisë me një diagnozë diferenciale është kjo apo kjo, se ne nuk mund të dim gjitha tonë kohën, po nëse ne bëjmë gabim fillimisht diagnostik, apo bëjmë fillim në menagjimin e të smundjes, ne e bisedojmë atë gabim, po e bisedojmë njërë të hapën, njërë transparente, se unë gjatë menagjimit këti smundi ka mendu se ka këte diagnozë, në fakt ka pas diagnozë tjetër, po kjo më bëhat haptas, edhe nëse unë vazhdojmë e bëhat disa gabime tila, pas ta i bisedojmë për se qka do të nëgjaj me mjekun, ose qka do të nëgjaj me infermierën, ose qka do të nëgjaj, ato qka mund nëgjaj në është një, se kemi nevoj për edukim tjetër, edukim shtus, apo vërte dikush është aqe rëzikshëm, se nuk mund të lejohet të punaj, edhe po është procesi, është shumë i qartë, se në qëfar procesi mund të shkoj dhe kur bisedojmë për gabimet e mjekve, për gabimet e infermierëve, ose gabimet e sistemit, edhe sistemi mund të ketë gabime. Kongresin që e keni pas në Prishtin gjatë mujtë dhjetorë, më fol pak për punën e kongresit, suksesi edhe a ka qenë kjo në fakt një reklam shumë e madhe që ju ka bo Kosovës, sepse ka pas përfasus nga gjithë bota. Natyresht. Ne e mbajtëm kongresin e telemiksis dhe qëndetit elektronik dhe seminarin e 5 Balkanik në 10 vjetorin e inicimit, fillimit programit telemiksis në Kosovë. 10 vjetori, unë menaj se duhet jetë dit e teknologjis e zhvillimeve në mjekësi. Ndo shtë ato e festu për qdo vjetë,
ne mendojmë pak më shumë të që ta shtojmë zhvillimin teknologjik në për spitalet tona, në për sistemin tonë përgjithsisht. Ne kemi pas përfaqësues që nga India, Alaska, Evropa, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vende të tjera, natyrisht Shqipëria, edhe Maqedonia, Kosova e veneve në përrath. Ka qenë një sukses, një kongres jashtë akon është sukseshëm. Nga ky kongres do del një libër tjetër e telemiksis, libri 4, që do të shtjelloj mundësinë e teknologjisë edhe të telemiksis dhe teknologjive të avansume në zhvillimin e gjithë mbashën sistemeve mjekësore në përbot. Ne bisedum jashtë kamerës se një nga ta profesu që kemi pas të jënë në vendet Cape Verde, ose Kapo Verde, që është një shtetë me 10 ishuj në Afrikën përëndemore, një 500 km largë Senegalit në Oqean. Ne po ndërtojmë të është programit të telemiksis në Cape Verde si mas modelit të projektit të Kosovës dhe të Shqipënisë. Prandaj, kjo është edhe një afirmim i vlerave që kemi fillu këtu. Ky projekt tash është në realitet është bërë model për vendet në zhvillim, kudo në botë. Dhe jo vetëm vendet në zhvillim. Kongresit ju drejtu edhe profesor Sali Berisha, apo? Ajo ishte momenti më i rëndësishëm i programit të telemiksis edhe në Shqipëni edhe në Kosovë. Kryeministri Berisha është një nga motorët më të fuqishëm të zhvillimit telemiksis në realitet edhe në Kosovë edhe në Shqipëni. Për shkak se ai personalisht e ka marrë përsi për ta mbaj programin e telemiksis Shqipënis edhe të zhvillimit. Dhe është një nga shembujt e rallë që një burë shteti thjesht merret me një program të vogël sa është programi i telemiksis. Pavarësisht se neve na duket që është element i madh, po megjithatë është një pjesë e vogël e shëndetësisë. Ai na bën një nder të madhe, unë i thash përmes rrjetit se na mallashtove dasmën që e patëm edhe vërtet na mallashtoi. Po vetëm profesor në krasim me vendet ku ti jeton në Amerikën, në Katar, ndoshta vërtet duket diçka e vogël, po për Kosovën edhe për Shqipërinë është vërtet projekt shumë i madh, apo? Ju faleminderit për atë që thatë. Neve, kur me 10 vjetor vitit kaluam, i kemi lidh 16 spitale shqiptare. Ajo ishte një ëndër që ne gjithë kemi pas. Ti me menu me shku në Shqipëni që ti ishin në Burg. E tash me na me shku virtualisht edhe me shku edhe tash edhe fizikisht, dhe ka dhënë Zoti. Vërtet është punë e madhe. Po çka deshta me thonë, kur thash se është telemiksia është një projekt i vogël, nuk menova në atë kuptimin e madhë. Që amenova se në shëndënësi përgjësisht, neve jemi një pjesë e vogël që ndihmojmë në gjdo lame i shëndësis, prej mjekësis përgjëshme, deri në dermatologi, deri në radiologi, deri në kirurgi, traumatologi e tjera, tjera. Thjesht, ne ndihmojmë procesin e zhvillimit të shëndësis. Dy gjona më kalon për shtypje gjatë bisedave që kemi pas jashtë kamere, për cilat do të pysë dhe do e përfundojmë emisionin. E para, nuk disa jeni të informuar që 120 milion euro brenda një vitit qytetarët e Kosovës i hargjojnë jashtë Kosovës për shërim. Tani, më ke thonë që një dit ke majtë një ligjerat nga Katari që të njëjtën kohë është dhënë për 16 qendra spitalore në Kosovë dhe në Shqipëri, që është një diçka jashtëzakonshme se me pas shku në 16 spitale të shëndosht një muaj ditë hargjimet jashtëzakonshme. Tani, a ka mundësi një pacient i Kosovës që përmes telemjekësis ta ketë diagnozën dhe të konsultohet me ju personalisht, pavarësisht a jenë në Arizona apo në Katar? Kjo është më e bukura e programit që po krijohet, programit të telemiksis ku do në botë. Më nuk ka largësi. Ju plotësisht keni drejtë, nëse një profesor i kirurgjisë ose një profesor për çfarë do vendi, do duhet më ardhë me majë ligjërata në 16 qytete, ju mundi me më ardhë me menë çfarë hargjime, është katastrofale, kishin veqen ato. Gjdo mjek, gjdo pacient, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëni, po dhe ku do në vendet tjerë ku ka program të telemiksis, mund të ketë qasje drejt për drejt me cilin do ekspert në botë. Unë kisha apelu që pacientët tonë kërkojnë nga mjekët e vetë,
nga mjeku primar, që përmes qendrave lokale tyne, të kontaktohen me ekspertët në botë, në fillimisht me ekspertët tonë lokal, se thashtë edhe me parë, ne kemi ekspertë shkelqyshëm këtu, po ne nuk duhet të mbajmë ata në terë, duhet të vejmë para publikut. Edhe nuk ka asnjë arsye. Asnjë arsye nuk ka që mjekët, pacientët tonë, shkojnë për vende ndryshme për konsultim. Ti mund shkosh të ndrosh valvulën e zemrës, ose mund shkosh të bësh një operacion të madhë në qafër, në shpinë, në truë, që apo dihune. Po vetëm për konsultim. Asnjë arsye nuk ka. Kjo, ne mund të ndihmojmë këtë proces për mes qendrës të remisis Kosovës, edhe për mes qendrave rajonale në Gjilan, Prizren, Gjakov, Pej, Skenderaj edhe Mitrovicë, se edhe këtu në Prishtinë, absolutisht. Vetëm, a mendoni që në që se fullëm vetëm për një defekt të këti projekti ka që madhore, ka qenë ona e marketingut. Për arsye se, përderi sa ne si gazetarë të zëmë, jemi shumë pak të informumë lidhur me këtë projekt në Kosovë. Imaginoje pacienti shkrejt, qka din didhur me këte, sepse ata kolegët tu e kanë i natin e malë, tjedin të gjithë popujt e kanë fjallin i nat ose smirë, ne ja kena shtu edhe një i natëzi, smirëzi, jemi shumë i natëqorë, edhe një kolegë nuk i thotë, po ne e kemi telemjekësin, ja urnë mund të konsultuash me këtë mjekë. A do të banin të ardhmen diçka ma shumë rreth marketingut në kuptimin e asoj që qytetari i Kosovës ta di që ekziston një mundësi e tillë? Ju keni shumë drejt. Se kjo s'konsiderohet reklam sepse është në shëndetin të mirë. Absolutisht, ju keni shumë të drejt. Ne kemi pa suksese shumë të mëdha, po kemi shumë punë pa bo. Se duhet t'i edukojmë pacientët, t'i edukojmë qytetarët, se ai nuk ka nevoj në ditën e sotme kur është temperatura 9-0 ose kur është ngrisat ose kur është çfarë do problemi tjetër me utu prej Prizrenit ose prej Gjakovës ose prej Skenderajt në Prishtinë për me pa një më utaku me cmutin, me pacient, me mjekun që do të ashe për një 5 minuta. Ne duhet bëjmë qëka të mundemi që qytetarët të kërkojnë këte shërbim. Unë nuk po flasë për ato për inat për i natët edhe për gjeluzin mes mjekve e tjera, po deshta mu këthujte aje elementet që ju thatë 120 milion euro në vit i hargjojmë jashtë shtetit. Për mu qëto është gabimi në majë madhë, neve në një fazë, du të thome vetë vete se nëse për 5 vjetë e kaliume kemi hargju 600 milion euro, 600 milion euro mund të bësh një spital e një sistem fenomenal, që nuk ka më pas nevojë pacientët tonë më shku jashtë shtetit, qoftë nëse shkojnë atë në spitalet private, qoftë në spitalet shëndësore, është më rëndësi që ato të holla, ato mjete me mbetë këtu. Unë gjithmonë kom thënë se ne jemi përgjegjës për zhvillimin e mjekësisë Maqedoni, tash edhe në Turqi, edhe në Gjermoni, e në vende tjera, me që lekët tonë, mjetët tona, po shkojnë për financojnë gjatë sisteme. Ne nuk kemi nevojë me bate, ne mund t'i bëjmë ato mjekime këtu. Po, këta profesor plot këto spitalet e jashtme, de facto kanë hapë vetëm disa zyra, disa qendra, që të bombardojnë me reklam ditore në për gazeta, në për televizione, spitali Turk, spitali Ky, spitali Aj, dhe de facto këta janë vetëm për të tërhjek pacienta, cilët i shpenzojnë këto para për të tu jashtë Kosovës. Në të ardhmen, mendon që do të kryon kushtet për pacientat e Kosovës që t'i kryon shërimet këtu brenda vendit? Edhe a do të kryon? Absolutisht do të kryon. Qka du të bojmë një tash? Ne du të regionalizojmë qendrat e ekselencës, qendrat e shkelqyshme të mjekësis. Nuk mund të kemi spitalet për zomë të zemrës, kirurgjisë zemrës në gjdo qëtet. Se më spare nuk kemi shumë. Nuk mund të kemi spitalet transplantimit të veshkave ose të melqis në gjdo qytet. Po neve du të jemi pak më të meshëm, të menojmë se nëse në Tiran e kemi një spital të mirë transplantimeve të organeve, prej zorve deri në melqie, në zemrë, në mushkënit e këtëra. Po nuk kemi nevojë me pas një spital edhe në Prishtinë. Përshkak së është ato kushtojnë një jashtëzakonisht shumë, dy e treta ekspertiza për më kriju me mbajtë atë spitale në mënyrë vetanake, me ekspertët tonë, është proces i gjatë. Po njëri në kohë përshamë në duhet një qendër e madhe neurologike,
Ne kemi pas nevojë me pas neurokirurg edhe në Gjakovë edhe në Prizren edhe në Pej edhe në Skënderaj edhe ne duhet ta regionalizojmë shëndetësinë në mënyrë që ti përdorim çato nisi çato mjetet pak mjetet që kemi për shëndetësinë. Ne kemi më pak mjete për shëndetësinë e Kosovës sesa qendra klinike universitare e Ljubljanës. E ne jemi për këtë shtetin. S'kemi shumë mjete. Po t'i eshtëshim këto 120 milion euro që shkojnë një shtetit, sistemit ton, në është ta këshumë me ndimu ma shumë edhe Ministri Shëndësis, edhe shtetit ton përgjësisht, edhe ato mjetë e këshin me këtu, me që këshumë me zhvillu ekspertizën ton. Pytjen ti me të fundit e kam me krejt ato kontakte që i keni, me ndërkontart, po edhe me kolegët e juj, edhe në Amerikë, edhe në Evropë, edhe në vendet tjera. Kam bisedu me shumë mjek që janë shumë të zatë jashtë dhe janë të gatshëm me u kthy në Kosovë në të ardhmen me kriju një qendër spitalore, sidomos ne kemi akoma spital të kancerit për shërimin, për rrezatim e tjera. A ke mendu ndo njëherë në mendjen tonë me plot kolegë që të kthehen në një ditë të krijoni një qendër të vërtet spitalore dhe të punoni të jetoni në Prishtinë? Kjo është mendim që shkon, që më vjen mu jo njëherë, edhe në kështë po njëherë në dite. Me dëshirë të madhe në recepcion, në rarja dhe gazetarës. Po e thamë me shumë, shpirt, gjithë s'ka njetë kësha bon vetëm për të ndihmu njerës të smurë. Falimi dhe. Shmitë edhe pleqë. Shikoni. Bile mund kështë dërgu mjavë spjegu pak, telemjekësin, mundësin, mës me shku, mës me rajtë këta matrapozat që vinë këtu vetëm për të përfitu lekë. Prandaj, a mujna me prit në erë që kini me na u këty me punu në Kosovë? Shko, unë sot isha mbet në Kosovë, nëse nuk isha këty në Amerikë. Nëse ne si shtetë, si institucione, mere me veshë, që ka përdoj me bo? Nëse, unë pare dhe zotit e bisedova me disa bura këtu, që po jemi të zhvillu programin e traumës. A me burra, a me moshkuj, se pak kanë me burra në Kosovë. Atëre, po ndroj, me disa mjek. Edhe, tash, tha shumë bukur, unë jëmë profesor i traumatologjisë. Tu dheqë, njëmë një program të mirë dhe në Katarë dhe në Arizonë dhe me tash. Ne, prifti fshatit të huj është shumë maj mirë se prifti fshatit tonë. Ne, ose hoxha i fshatit tjetër është maj ngritën se i fshatit tonë. Neve duhet i përdurim hëgjëlartë edhe priftrit edhe mësusit edhe doktorat e fshatit tonë. Se i është i njeti gjenë, si që bisedum edhe ma përpara. Neve duhet mere me veshte për 5 vjetë e arshme. Duhet i krijojmë 5-6 disiplinat që shkëlqyeshme mjekësore në Kosovë. Po edhe në Shqipëni në realitet. Edhe të marëm ekspertet e huj, ti implantojmë ti transplantojmë në Kosovë për 5 vjetë e arshme, me, si thua, terms of reference, me termat e kjartë, se mërëna 5 viteve, ju kini mi prëdhu 5 profesor, kini mi prëdhu 5 shefat klinikave, edhe klinikat kanë më bojnë si mas niveleve, si mas standarde amerikane, si mas standardeve të botës. Ne kemi gjithë Amerikën ofër neve, me në ndimu, se mos ta përdorëm gjithë atë kapital intelektual njërzorë, që të ndërtojmë programin, që të ndërtojmë shëndetësinë e Kosovës, thash edhe ma para është mëkat. Edhe ne duhet bëjmë, se a bëjmë një spital, një qender, unë jo ma interesu me bëjmë një sistem, që gjithë sistemi, se pasaj sistemi i mbanë edhe ngritë spitalet, e këto dyqanet e vole që ju i përmendet, këto mbyllën, nëse nuk i kanë kualitetet, për shumë Joint Commission International, ato do të shpartalohen, se pësaj ata mjek, nëse mund t'jen mjek të qëllqyshëm, mund t'jen mjek të mirë, nuk e kanë hapsinën ku me marë kolektivisht me bizdu për rasin, kolektivisht me u bonë mjërë integrume. O prof, falënderit që thatë, kjo të banë optimist, po një fjallë që ju shpetoj, mund banë shumë pesimist, thatë, duhet merë me veshë. Kjo duhet merë me veshë, në nënkupton që ju duhet merë me veshë me klasën politike, me Ministrinë në Shëndetësisë, me struktura tjera. Problemi është se këto është shumë shtirë me umar vesh me këto struktura, se po t'japë një shembul. Ta një karë një firmë gjermane që po venë filtrat në obiliqë, në termoelektronë.
edhe ky Gjermani ka dal një dit edhe ka thonë që brenda një vitit, Obilici ka nxirë 870 kamion pluhur nga tymi Obilicit. Kur zgjohesht me nxjes, krejt Prishtines i vjen era e ke vrejt besoj. Prej, tani, kur kjo klasë politike as nin erë, as se pengon, për shembul, pse krejt lumejt i kemi shkatru, as infrastruktura që ashtë për foqet zeze, ke vrejt qëfar infrastrukture Prishtina as nuk në gjonë me një fshat normal, që me qenë fshat, bëllë e ke livodhin, i ke lullë, dardha, qërshia të ndej. Tani, me ndonë që vërtet këni me mujtë më marrë vesh, me kriju këto qendra? Shkoni, Pse zboni ju mjekët jashtë, për shembul, vetë më bo, me morë kontakt me vendet e Unionit Evropian, me shtetet e bashkurat e Amerikës, me Katarin, edhe vetë më janë i sëksoj punë, se të pritë që më morë vesh kuku për neve, pasku me vazhdu, hitë si jam optimizm. Ne mund, ajtë, po ta këthej optimizm pak. Regull. Shkoni, kur thashën e duhet mere me vesh, nuk menova se duhet me pas konsensus me strukturat politike. Mos harrojmë se strukturat politike ne kemi vetë. Ne kemi votu. Nuk e di, unë jo për vete. Po, me gjithate, kjo është e zhvillu, kjo është e nxjerrë në mënyrë demokratike, me zgjedhjet pranume. Neve du t'i mbajmë struktura politike për gjithë, për ata që premtojnë, për ata që thonë, për ata që bojnë. Si çdo vend tjetër, nuk du t'me pas asë një dallim mes demokracisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e në Kosovë. Unë me gjithat e pamërësit të saj se iniciativat individuale mujnë me bo punë shumë mdoja. Gjithë bota fillon për një iniciativë individuale, pas taj meret konsensusi për gjithëshëm. Mu morë vesh, pra po thëmë nuk menova që të merëm vesh me një strukturë ose të strukturën tjetër, të këti vitja, po viteve tjera, po zgjedhjeve tjera. Po si shtetë, si popullë, thëmi, ne... Kjo nuk është në regullë. Merë një shembulin e Singapurit. Në vitin 1964, Malezia ka thonë nuk mujna mi morë asë i Republika, asë i pjesë tonë. Tash atë e ndërë 10 venet matë zhvillume në botë. Për shak pej një krytari, që ka qenë inxinjerë, që ka qenë avokat, që ka morë, ka thonë do të zhvillume Singapurin. Nuk ka asë një arsy se ne së mund jemi Singapur i Evropës. Me gjithë këtë kapital njërëzorë që kemi. Prof, një pytje personale, ju keni fëmi, apo? Kom 5 fëmi. 5 fëmi. A ka në din ma e ranë për prindin se kur i smuhet fëmiu, në gjendje shumë të ranë, je duke shku me makinë ose ndim të shpejt në spital, që shumë ka ndodhë mu me vajzën time, po të spjegoj vetëm që ta dish një pjesë të filmit jetës tonë në Kosovë. Edhe kur shkojnë në spital, ora njët natës, më thojnë mjekët se duhet dalë, unë si prindë, që të blej gjilpera. Dë më thonë, 1 euro kushtonte. A imaginon në qëfar kushtesh ne jetuim këtu. Unë jam i bindur se si kur ministri shëndecis, ose cili do minister, ta kishë dërgu fëmiju në vetë në që kë unë qatë gjendje, këta duhet me ko, dë më thonë, jashtë gjdo nërë me njerëzore, pa kur farë ndjenje, edhe me lo, që kë unë atë gjendje, nëra njët natës me dalë një prindë, dhe unë ishë aftyrë publike, imagino që trajtimi i fëmiu tim, mjek të shkrejt e motrat, vrapune, morën e vendosën i dhomë të veçanë të vojzën, tha, po na vjenë shumë keqë, po duhet me dalë në farmaci me blegjil pana. Janë këtë gjendje e ke shëndetsin e Kosovës. Pra dhe unë thashe dhe marë përpar, kjo është, jo vetëm se nuk është e papranushme. Është e papranushme në gjdo sistem shëndetësor. Spitalet e tila në vendet e zhvillu me mbyllën. Nuk ka spital. Ishko shumë ma mirë, më bo alarm të pakten. Pra ndaj ne votusit, prapë, që më thjallon fajmë vetë mëdhetsive të vendeve ndryshme të botës që kanë mjekësi të mërshme. Por ne votusit i kemë fajtë. Se spitalet e tila du të më mbyllë. Dërresa nuk kemi hapsin, ku mund të mjekohen, ato jenë gjonat ma elementare, është e papranushme, se ti mund është me blejt njëtën, nëse duhet me blejt, ti duhet me blejt njëtën gjonë spitalt. Po jo me shku me blejt me pare tua, po mëne me pare dalë prej spitalit.
po dush me pagu shërbimin shëndetësor, se shërbimin shëndetësor nuk mund të jenë falas. Ne kur e çojmë automobilin ton, ata nuk na bojnë falet, apo jo? Sigurisht. Është gjithçka me pagesë, edhe shëndetësinë duhet me pagu, edhe sigurimin shëndetësor duhet me pas. Nëse nuk kemi sigurim shëndetësor, nëse nuk kemi ndarje të praktikës private për praktikë shëndetësore, nëse nuk kemi zhvillim kadrove planifikuar, nëse nuk ne mendojmë në 50 të dashëm do të kemi kaç profesorat kirurgjisë, kaç shefat klinikave, e këta do të jenë mi pas njerëz në radh me prit. Atëherë natyrisht s'kena më pas miksit mirë. Po, spitale që nuk ofrojnë shërbimet ma elementare, ato nuk janë spitale. Ajo është një shitore në fund rrugës, që po të qeste në material tjetër, do të mbyllej. Pra ndaj edhe këte do të me mbyllë. Nëse duhet, nëse nuk mund të abojmë, ajo të jenë elemente ma bazike. Profesor, shpresojmë që ti edhe kolegët tu një ditë do këtheheni në Kosovë definitivisht. Faleminderit shumë që keni qenë sonë. Ju faleminderit shumë edhe unë shpresoj se një ditë do të këthejmë. Faleminderit se vërtet qytetarët e Kosovës mas shumë të në ketë lami kanë nevoj. Ju faleminderit. Mas shumë se për asfalt të për gjithë shka. Unë po të isha kryministër, fundet kryesore do të shfrytëzoja pikërisht në zhvillimin e shëndetësisë, në arsim edhe tek penzionerat. Po, fatë që s'jam kryeministër, edhe s'mund të baj këte, me gjithat e falëndirit. Nështë të duesh me bëdi qka që më bëdi kryeministër? Po, ose të pakten, ndoshtë antarëmën duhet me ndojmë bashkarësht ne personat publik, po dhe ju mjekë që të kryojmë do një fondacion të veçantë për me zhvillu këtë sektor. Edhe në diçka, ne se cili për neve duhet me nëjë si kryeministër? Se cili për neve duhet me nëjë si ministër i shëndësisë? Se cili për neve duhet me nëjë si është mjeku maj mirë? Une nëse diçka në gjanë me pacientet që s'ka qenë e pritën, mu gjumi nuk u merë. Une i thrasë specializantet në spitalë gjithë dy orë me pa qka është qka kanë gjanë me smutin, apo shkoj vetë me pa. Përëndaj, ne nuk duhet me ranë gjumë, e duhet me pa se qeshtja ma nënsësh me Kosovë sëtë, mas liris e mas demokracis o shëndësia. Ne nuk mund kemi demokraci edhe liri nëse nuk kemi shëndësi, nëse nuk kemi shërbimet ma bazike që njëri u i smut, të ndimoj njëri u të smut. Përëndaj, edhe unë përpajtëno me juve se ne jemi në krizë jashtë akun është madhe, këte krizë duhet të të kalion. Profesor, falënderit edhe njëherë shumë që kene qenë musafir i jonë. Redaksia jonë ka bërë një film kushtuar Gjevla Drovcit edhe Femilla Drovcit me titull Ne ishim një. Kjo simbolizon edhe tërsin e kombit shqiptar që ne edhe pse të ndam kemi qenë gjithmon një, edhe pse keni qenë largë, keni qenë gjithmon një me Kosovën edhe me Shqiprin, prandaj ne do të adhurojmë këtë film për Gjevën dhe Femilla Drovcin. Ju faleminderit. Jarë zakonë shumë, ju absolutisht keni drejtë, ne jemi një, panëvërsisht ku jemi, e si do mos tash në kote e funit, ne kemi qenë një, panëvërsisht prej hapsinave maramense që kanë qenë për para, bota nuk kanë dru, nuk është bo me vogël, por njëri ju e zhvillime tone kanë bo me të vogël, këte do të shikojmë me kujdes të jarë zakonë shumë, ju falimin dire të shumë. Dhe dëshiroj që t'ja për cilë, si do mos fëmive tu. Absolutisht. Unë ju primtoj se do të shikoj së bashku me gjithë mitë e mi, nëse dhe të e në shpëndavë në përbotën, në përvenën dëshme. Edhe punë të tila në besim, punë të tila me vepra ne mund të tregojmë botës kush jemi, që ka duhet e duhet me bërë sa ma shumë këtë vepra tila. Ju faleminderit shumë. Shumë faleminderit shumë. Ndëruar të lëshikus këto, po e përfundojmë biseden me profesor doktor Rifat Latifin, që është profesor në Arizona dhe në Katar. Ne do rishihemi përsëri të martën e ardhshme, deri atëherë natën e mirë, kudo shqiptarë që jeni, sidomos ju të dashur mirëgjimtarë, që na përcjellni përmes valve të radio-televizionit të Kosovës. Natën e mirë.